Në vitin 1938, kohë kur Shqipëria ishte mbretëri dhe drejtohej nga mbreti Zog, deputeti asaj kohe Riza Kishta bën të mundur që në fshatin Çorag të sillte një mulli bloje i cili punonte me naftë. Montimi i këtij mulliri u bën nga inxhinieri italian. E veçanta këtij mulliri qëndronte në faktin se ishte funksional në 3 procese. Përdore në raste fatkesie, furnizonte fshatin me drita, si edhe përvaditje të tokave bujësore. Të dashur të rishikues, ne pasi bëm një vizit tek mullini i Çervellosit, në Krekan, ose më mirë në Rrenës të bashkisë Beçit, dhe ju thamë që do të bëjmë dhe një vizit ditën tjetër tek mulliri i Çorragës. Pasi dhe ky mulli ka funksionuar dhe në kohën në periudhën e Zogut dhe pas shtrimit. Dhe ne sot jemi këtu, në Çorag, të bashkisë Beçit. Dhe për këte kemi ftuar për të biseduar zotin Ilmi Ismaili, i cili është nip i ish deputetit Riza Kishta, cili ka qenë mullini i Çorragës. Për shëndetje. Për shëndetje. Si jeni, si e kaloni me shëndetje. Si e mirin. Mirë. Mirë. Në lidhe me mullin që kanë ekzistuar në periudhën e Zogut, edhe pas shkrimit, për të njohur me publikun, pasi vitet do kalojnë, dhe njerëzit nuk do din. Të paktën ne vonë jemi, por ama kur thot populli më mirë vonë se kur. Kur ka filluar të funksionojë, kur është ndërprerë dhe historinë e këtij mulliri. Po, atëre mulliri i Çorragës këtu ka ardhur rreth viteve 38 të kohës së Zogut. U porosi të erdhi nga Italia direkt, masi zbriti në Durrës. Po. U mor me një makinë të kohës që ishin atyre, e ngarkun dhe sollën direkt këtu. Unë dhe me shoferin kam takuar, kam folur me shoferin, Big Daka nga Lushnja. Me shoferin që po, ka sjellë. Po, shoferin që ka sjellë. Big Daka nga Lushnja ka vdekur. Ka vdekur. Ka vdekur. Ka vdekur. Ka 70 vjet që ka vdekur. Po. 10 vjet si pa bënë. Edhe më foli dhe për rrugën, edhe që nga duhet si kur e ka marrë, edhe kur e solën këtu, e vunë, e prungën këtu, pas e prezentuën, të që bënë gati venin, këtu të kjo, më lotë shati, pas e ku të vendosim, ku të vendosim, eri dhe gjyshi që nga ishen në... Rizaj. Po, në po. Ishen Gjirokasër në atë kohë, ishe gjerë komendantë zënë mërinë Gjirokasër i Jugut, atëre, prefekturës i Jugut. Edhe erdi këtu, takuën ata dhe të këvërrezet që kemi në atje, atje ishe një vidhë. Po. Edhe sot është e vidhë, u tha, ka 2-3 vjetë. Po. Po, e viti, vidi ju, tha. Edhe ai ka qenë si, ai ka qenë vendi që më lishin burët, dhe. U mblodhën të gjithë atje, ku të vendosim, ku të vendosim, atë e randa kolë pasaj që të vendosim këtu. Në këtë vend sepse që kjo, jemi, këtu, ishte, kjo pjesa këtu ishte varoshin, nga këtu dhe të varoj dhe ta pjesa këtu. Pa ishte bosh. Ishte bosh, e kështë lem shate për nevojt atyre që nuk kishim mundësi që të merin tokë, kishim bakri, do t'ilin dhe shkonit. Po, edhe e prunë, e vendosim për këtu. Kur e vendosim këtu pasaj, e vendosim, punoj shumë njene, po që një gje që shumë pozitive e kësajtu plus që maron dhe halët njerët se dohanin, sepse ishin termi bësit se ne kishim dhe një makinë shirëse. Makinë shirëse, po, kishim dhe makinë shirëse këtu, pru kishte atë, kishte makinë shirëse me gjithë një motor që të rikish me kje. Edhe motor ishte stabil, motor. Edhe kjo që ata do korqin edhe do maroshin këtë proces e punë, donin për të blojtur, po ajo nuk patë vetëm procesin e blojtës. Po? Ajo në një moment caktuar, për shembull, kur fshati donte për vaditje, e takonin në pompë. Atëherë, edhe nxirte ujin këtu. Atëherë, kjo këtu ka, nuk ka qenë me ujë, ka qenë me motor, naft. Me motor nafte, motor Krupp Gjerman, Krupp Gjerman. Firma që ishte më e njohur asaj kohe, Krupp Gjerman ishte ka ndaj motori fuqishëm. Ja do të, do ta them deri në fund ku vajt në sopë. Për televizionistë, atë domosdoshmë sepse jam kurioz. Edhe televizionistë. Për të ditur. Po, masi e vendosën këtu dhe këshu pësej, edhe ajo kishte 3 proceset e punës, se kishte edhe një proces tjetër që ishte montur generatori, po? Edhe kjo për gjerat pa planifikuar, vdekje, gjera këshu, apo në një gjatë planifikuar që kishte në ISB, po kryesisht këto për në vdekje, ishte menduar që do ngushin ato 5-6 tylla, edhe këtu nizë generatori dhe atë natë,
Maronin atë si njerëz, hanin bukën si njerëz ato. Në Korenë, ha? Po, në 38-ën kjo. Domethënë 38-ën ti thu që në Çerag kishte edhe energji elektrike? Po, jo, nuk kishte. Fatkeqësisht, sepse po, ky nuk arriti të montohesh në gjenerator. Edhe funksionoi vetëm si mulli bloje. Nuk arriti. Po qëllimi ishte që edhe sepse mbrapa inxhinierët kapitulloi fashizmin, 43-ën dhe ikën ata. Ata nuk ishte inxhinierë më sepse pse këtu këto montu me inxhinierë italian. Atë të shpes, do më dhe në montimi këtërë ka qenë me inxhinierë italian. E kishën ata në kompletin e përgjishëm të taksës që pagoj këtë gjenë, dhe me montimi, të rinë të montoni këtu. Edhe kanarët e kanë montur ata. Ma mëra pa pasa filloj kjo, u pushtu Shqipria, fillon lufta, filloj të gjerat këshu. Erdi në Italia, me porosi në kujtë erdi dhe kush ishte që e pronarë. Të gjyshit Rizajt, Rizakisht. Të më thonë, Rizak ishte, e ka porositur, e ka ardhur këtu. Dhe pronarë ka qenë Rizak ishte. E vende shpesht në Itali se i... Ate ishte deputet, kuptohet, sepse unë e kam lexuar dhe librin të uj, të më thonë për Rizan. Edhe porositi që ande e erdi e kompletuar e gjithçka, edhe në fund pasaj, masi kjo popunonte si makineri shumë, patë sekretar brenda, patë shumë, mori një nga këta që ishe shumë njërit besuar një Ramadoku këtu, ka që shumë teknik. Se ka që qytet dhe qytet? Ramadoku. Ramadoku, nga ishte Ramadoku? Këtu, ade ka shpirja të ka pas të kodra këtu, nga këta doke së rakë, sepse dhe ata janë nga fshatë i onë që këshin ardhë të gjyshu që në granësi. Po, ne këtu kemi ardhë që në 37 që është blerë kjo, që kemi blerë neve. Me dokumente që janë aty. Po, në 38, e atëre në pëtu se ishin këtu. Pas çlirimit, ky mulli bloje u sekuestrua dhe u shtetëzua. Në shkurt të vitit 1976, këtë motor të modifikuar në gjenerator, pomp uji dhe mulli bloje, e çmontoi dhe merr kooperativa Fjeshëganit deri në vitin 1990, ku dhe sot të kësaj dite gjenden pjesë të këtij mulliri. E me gjitha të pasaj vazhdoj makinë e kompletuar kjo këtu, kishte shumë punë, shumë e regullë makina, atëre filloj dhe mori u shtetëzua, më mrapa. Edhe mori kooperativa. Edhe ishim kooperativ me Fjeshëganin edhe. Gjusë me mizëgjes, nga Krutja. Po. Kundan me Beratin pasaj këte në Urtë Kuqit. Po. Fjeshëganin edhe komplet këtu, Kosovë Madhe, Kosovë Vogullë dhe Çerraga, ishim me kooperativin e Fjeshëganit. Pra në këtë periudhë keni qenë të bashkuar ma të Melushin. Edhe morën e sekuestruan. Makine shise, edhe këte. Edhe makine blojës. Po ndërko vazhdo dhe të punot, vazhdo dhe të punot, apo jo? Po vazhdo dhe të punot, sekuestruan punë, tuk e punuar. Kjo ka qenë makinë me, kuptohet që ka qenë me naftë, por me gurë ishte... Po me gurë. Me gurë, unë kam arritë, kam blojtër unë këtu. Ake, arritë ke blojtër, po. Edhe atëre mbasi kjo u sekuestrua, fillo organizimin të rrishë i kooperativet pasaj. Edhe vinde kooperative e Fjeshëganit dhe blunde këtu. Vinde makine kooperatives, vinde makine kooperatives. Për furra dhe bugës. Po, mi po kishtë vakum shumë, se ishte motor shumë i fuqishëm. Edhe këtu nuk e ndisin do, sepse nuk arriti që të kompletohen që gjitho me generatorin e gjitho këto gjerët shumë e baterit të këto që të akoshim. Edhe e ndisin burat këshu. Kishin litarin e math, trash, volantit, ja vinë atje dhe pasaj kapin tre, katër burë, dhe ikin me vrapojt, edhe të desa e thynin. Shpesh shërë pasaj kur vinë makinë e kooperativës e kishin zgjidhë, se makinë e vinë mrapë, të rritë makinë, atër, brëm, ikin dhe litarin mrapë, dhe vinë punë. Dhe ju keni jetuar dhe në atë periu, dhe më mani mendë. Unë mani mendë komplet, si objekt, si punë, si, mani mendë shumë mirë. Sepse vazhdoj mrapa, me dhe kur ishim kooperativën, pasaj kur në shkurt 76 në hymë në ferëm, në mori Elbasani. Edhe kooperativë Fjeshëganit e kishin shumë për zemër. Edhe një tartu, 2-3 mujë para, ata e qëmontuan këtu këtën, makinën. E morën e qëmontuan makinë dhe qëmontuan Fjeshëgan, e montuan në Fjeshëgan. Makinën këte në ato i dërëzoj gjitha, makinë e blojë se nuk e la, e rëdi këtu dhe more, edhe i bajtë në Fjeshëgan. Kje atje dherë kodë, dhe të shiso hapë demokrasia, a e ka qenë Fjeshëgan. Edhe atje janë dhe sopra dhe sot, atje një gjerën, po si patë në quur metalurgi. Po është interesantë, unë kam marrë shpesherë këtu dhe shikoj këto, shikoj sa vite për bëmë, dhe më me të rardë, me të lozër, këte i merë datën direkte shikë.
Pra dhe sot i futet po, dator. Do me thamë, kjo e smontuar. Ka që materiali fort, e? Gje e regut më, dhe nuk shumë e shikoj. Shikoj prej që njëtë ti. Me gjithë gotitët e fmive, me kushën barre, kushën hajtë të dërmoja, thyje, merë ato. Po, shikoj, vazhdojnë shumë regull. Të shumë e, do me gje e sakë. No, materiali fort, materiali. Që, po e montuar në vetë ata, inxinjerë italian. Kur kishe defekte pas e mrapa, nuk thua se kishte shumë, nuk kishte probleme pas e, sepse ky, po thua që kishe i specializuar kjo e ama. Po të kishte shumë, kishe shumë intelekt, kishe tip. Randoko. Po, tip i formuar nga natyra. Po, kështë vend, se nuk kishe në i shkollë, po ishte shumë e shumë, edhe nuk kishte gjera, pas e dhe motori ishte shumë gjeni. Motori nuk shumë. Shikon, edhe gjera tjera pas e ishin gjera që riparoshin. Shikon, ma i mend do nga fëmijëria, që kjo mulliri i çorakës, pra motori, ndihe dhe deri në Berç, ose deri dhe më lartë Berçit, edhe kur njësh mullin i çorakës, ne atje thonim që ka 100% shi. Nga zhurma. Po. Doman, po. E ma i mend nga fëmijëria që po të njësh zhurma. Po, se undes mulli i çorakës. Po, ishe rrujma ndoshe t'ju u gjithë. Po, e ma ishe edhe realisht 100% bide shi. Dhe më thakë, në këto. Kjo e ka pasur nga këtu. Nga këtu si kvadrat, këtu, dhe këtu, diku këtu, edhe kanë qenë mandër i sapuqi, ndoshe edhe për sistem, dhe nuk janë shumë i fiksuar me edhe, po ndoshe edhe sistem i ftofjes, për sistem ftofje, ku që kështë të refuqi me ujtë munduar lartë, ndoshtë edhe sistem ftofje, për ndoshtë edhe për me mas sigurie punë zjarë, punë gjera, që nuk e di. Për atëme, po edhe ishte nga këtu, pëse, komplet, të gura koma këtu. Këtu ka pas dhe ndërtesa, po, po, ndërtesa, pra, ndërtesa për tem ishte nga atje, po, dhe këtu. Këtu dhe ja të këduket veni këtu, ishte e matës i ndërtesa. Shiko, dropa atë, ja të këtë veni këtu. Kjo dërk ka qenë ndërtes. Po, dërk këtu. Ka qenë ndërtes dërk këtu në anferës. Kjo këtu ishte rrugë, se rruga ka qenë kështu atë tek ato drita të vinte këtu. Dilte këtu, mos nuk binte shumë. Po motori, ku ishte vendosur motori? Motori këtu pra ishte. Këtu ishte kjo. Aftu ishte motori. Ishte motori. Po. Ati ishte makineria. Aty. Ja, ishte makineria. Pra këtu ishte motori. Po. Ja makineria këtu. Këtu ishte makineria. Po, makineria. Dhe ku dilte mielli këtu? Se ti ke jetuar atë këtu. Mielli? Mielli diku këtu, se unë s'pandaj dot tash më. Tek po bën po bën mja vite. Tash po bën 40 vjet. Jo 40, e sa po. Edhe këtë kishte shtratin. Shtratin e mollirit. I shtruar me dyshemë me dorë deri këtu. Edhe këtu vinte nga arkesa. Kaloni këtu ato dhe bini këtu tek kaloni këtu dhe bini te makineria. Po deri këtu kishte diku ku këtu ka qenë ajo e miellit. A që ditë miellit. Që dilte miellit diku këtu ka qenë. Po ishte shumë i kompletuar se në anë që për të ardhur, domun kishte në farrugë. Po ishte rruga. Ishte rruga. Këtu ka qenë shumë vendi, mos shiko tash se këtu. Nëse kam sa kam punuar rrugë, vetëm kam marrë rrugë. Kishte rrugë për qerrë, për kaloj, sa por vetëm rrugë për gomar. I po, kishte rrugë fare, nuk ka të se ka qenë shkam i keq. Shkam i matë dhe thoshin njerëzit pasaj që edhe kur iknin fëmijët me lop i porositin, thoshin mos kalo afër ne. Largo, largo. Rruga ka qenë aty. Rruga i aty ku ishte rruga pas atë. Po kryesisht domethën në atë periudhën e më pashme domethën ka qenë vetëm rrugë për hajvan, për gomar. Jo, më rruga ishte gjerë atë. Po ishte gjerë. Ishte gjerë rruga deri këtu te kjo, ishte gjerë rruga. Tu ishte edhe një vidh i madh këtu. Edhe aty ishte si edhe ajo ishte si magazina. Ajo i mlidhte ato hajvanët e ngarkesës, e mjetet e transportit. Sipas. Po, sipas te. Dhe më thonë, përse mund tjetë vendosë të buzë liqenit dhe jo afer qendrës? Gjithmonë si pas te, dhe më thonë. Po, si pas me, edhe mund të vendosim e ti. Po vetë profili i makineris edhe kërkesi që kështë bërë kytë të adoptuar me motor generatore me pompë ujë, shkështë ku të vindë dhe vindë këtu. Dhe vindë këtu. Jo, po do të për vaditje fshati. Sepse kështë procesin e vaditjes,
S'kishte punë. Fshati kishte 1000 parcela, për shembull aty. Ka për 2 funksione. Për 3 funksione. Ishte edhe gjenerator, bluante miellin, vadisarat edhe edhe për ndriçim. Ndriçimin ndoshta në raste kështu, po ajo nuk u montuan dot sepse më mrapa gjyshi iku në. Nëse për price, ikuni sa ka pas këtu, edhe mund t'i furnizote. Sa shpi ka pas shëraga, në atë kohë. Sa shpi kishte një furnizonte, po ato nuk bashin ato, mund të bashin lafi që të ndodhi, mos e thënë zotë një të keqe apo një të mirë, edhe mase mund të nuk kërruan të tjeti për drita. Qartë. Vetëm të marron të hallin e tjeti, do për hall ishe, nuk ishe për elektrifikim, për fshatin. Për... Kjo ka ardhë me porosin në gjyshit atë. Riza kisë, sa vajo, e? Pa përse se ju keni Ismaili, sepse atje Ismaili ka qenë, po kur bon lëvizje nga vendi, merret mbi emri i fshatit. Jo, nuk e ka pasu thjesht ajo, ne Ismaili kemi pasur dhe Ismaili e kemi. Kishta ishte nga ajo, sepse ky arriti shumë objektiva të jetës të tij, për shembull shumë gjëra që kishte dëshirë, ndihmoi shumë njerëz, dhe thoshin filani kishës. Pa mori mbi emrin e vendit ku ishte, në portomonim. Po. Pas jo fiq ndoshta. Atëre. Ky ka ardhur me porosit të Rizait. Apo jo? Po. Tani, pronar, dhe më thonë, ka qenë Rizaj, kësa, po, po. Ta Rizaj e ka bljet, apo ja pruni si durat Italia? Kush e bine durat? Kush si ta bine durat? Pra, bljev. Në je bljev, kush bine durat? Rizaj ka qenë deputet i periudhës Zogut, apo jo? Po, dy lisatura. Dy lisatura. Nga Gramsci. Po. Kuptohet, dhe më thonë, nga kishtë asë. Deputet i qarku të Elbasanit. Tërko, qa posë është tjera ka padhe? Po ishe... Se ju i keni përshku dhe në libër bashkë me Meçan... Ishe antar i komisionë në ndryshme... Hoxhën, po, ishe antar i komisionë në ndryshme në parlament. Po. Ishe dhe sekretar i përgjishëm i komisionë të kërkesa në kesëve të Republikës. Po. Ate... Neve të falenderoj shumë... Qa një vë falenderoj dhe unë... Për këte intervjist... Sepse kjo na duhet, se thamë dhe edhe ma përpara që brezat do ikin, edhe nuk do din se kush ka qenë mullini i Çorragës. Ne ishem dhe këtë Çertalozi, po, dhe të... intervistu më dhatje, dhe përveç të dy mullime, në 38-ën, në vitin 1938, ka ardhe një makinë bloje, ose mulli bloje, në Besh. Edhe kjo ka qenë me naftë. Rarisht, ajo Belshit, të falenderoj për këte informacion që dhe për të rishikusit e Belshit. Edhe unë ju falenderoj që këtë, juve. Po, edhe po. Mund bëtë kevi shumë, ju jeni ngullu këtëre gjerët, që dhe shumë mirë. Ne do t'i vazhdojmë të doj emisionës, jo vetëm të bujësis, po dhe të historisë që ka zona jonë, sepse janë interesante dhe njerëzit të din, edhe të kalurën. Të dashë të rishikus. Ky ishte emisioni sotëm. Faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim në emisione të tjera.